të dy emisarët pas Kosovës, pas këtij takimi që zhvillua në veri të Mitrovicës me përfaqësuesit e serbëve atje, kanë vazhduar rrugën për në Beograd, kur të njëjti tashmë kanë mbritur dhe kanë nisur takimet me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, por edhe me përfaqësues të tjerë në ekzekutivin serb. Se kë kanë takuar deri më tani, do të bëjmë tani një lidhje të drejt për drejt me Idro Seferin direkt prej Beogradit. Idro, përshëndetje, faleminderit shumë që je bashkë me ne edhe sot. Të lutem, na thuaj, kë takuan deri më tani të dy emisarët, Lajçak dhe Escobar? Po, fillimisht tani po zgjat takimi mes Lajçak dhe presidentit Aleksandar Vučić dhe më pas pritet që të jetë një takim ndarë me të qëqu trilaterale, pra edhe Escobar do t'i bashkohet takimit me Vučić pak më vonë. Më parë ata kanë takuar Petar Petković si shef të zyres për Kosovën në qeverinë e Serbisë, por në të gjitha këto takime nuk ka pasur deklarime nga përfaqësuesit e Bashkimit Evropian apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo që pritet në Serbi të ndodhë është që Vučić t'i thotë të dy përfaqësuesve se Serbia kërkon implementimin e marrëveshjes mbi asociacionin e komunave me shumicë serbe, por që është e gatshme të pranoj ato që i ka paraqitur deri më tani në takimin në Brukselit, pra të pranojnë disa targa të veçanta ose targa të KS për serbët e Kosovës, ndërka që reciprociteti mund të ndodhë sa i përket kartave të identitetit. Në Serbi kjo shihet si një lobim nga përfaqësuesit ndërkombëtar në mënyrë që të paraqisin pra gjithë atë takimin që mund të jetë në të ardhmen gjatë ditëve në vijim në Bruxelles në mes të kryeministrit Kurti dhe presidentit Vučić, një takim që pritet të ndodhë pakte nga pala kosovare, nga pala serbe, në mënyrë që të diskutohet nëse ka arritur tek një preafrimi qëndrimeve apo jo. Por në këto momente është duke ndodhur pra takimi me Lajçak, nuk do të ketë, sipas njoftimit të presidencës serbe, nuk do të ketë asnjë adresim për mediat, por është e zakonshme që pasi shkojnë mysafirët, ndonjëherë presidenti Vučić kthehet dhe ju flet mediave serbe dhe do ta shohim nëse do të ndodhë një gjë e tillë edhe gjatë ditës së sotme. Idro, të dy emisarët do të qëndrojnë vetëm sot në Beograd dhe nuk dihet pra nëse do të ketë deklarim prej tyre, por a ka gjasë që të diskutohet në këto takime që po zhvillohen prapa dyerve të mbyllura, çështja shtyrjes së vendimit që do të nisë zbatuari prej një shtatorit në kufit, në hyrje dalje, kam fjalën për reciprocitetin me dokumente, vendimin e qeverisë Kosovës të marrë qysh prej muaj qërshor. Pa dyshim që shtyrja e zbatimit të reciprocitetit nga ana Kosovës është një pjesë që diskutohet pakte në Serbi, se mund ndodhë që të shtyje zgjidhja vetme tjetë të shtyje deri pra vitin arshëm, në janar të vitit arshëm, por kjo që nuk është e sigurt, për shkak se dije që dhe bashkësia ndërkombëtare ka premtuar Kosovës që do të flasë për zgjidhjen e këtij problemi deri me një shtator, por nga ana tjetër kemi një përsëritje të Serbisë se kjo do të çojë deri tek bllokimi i institucioneve në Kosovë, deri tek dalja e serbëve nga institucionet, gjë që është në një farforme kërkuar ose është shpallur si mbështetje e presidentit Vučić nga përfaqësuesit e serbëve të Kosovës në një deklarim me 6 pika në cilat ata kërkojnë që Vučić me gjitha ta zgjidhë problemin e tyre dhe pritet që të shihet nëse do të vijë vërtet deri tek shtyrja apo do të ketë me gjitha ta një tolerim ose një pranim të Serbisë për marrëveshjet e tjera të cilat do të sjellin deri tek zbatimi i marrëveshjeve, por pa krijuar tension. Ajo që është në vazhdimsi në Serbi një tentem është që të paraqitet Kosova si palë e cila nuk është konstruktive në këtë dialog dhe e cila nuk dëshiron të ketë një zgjidhje të kompromisit në mes të dy palëve, por kërkon vetëm njohjen e
pavarësisë së Kosovës. Vetë presidenti Vučić gjatë një adresimi nga partia e tij ku ka folur më shumë për formimin e qeverisë për shkak se kanë kaluar shumë kohë nga muaj prill kur është votuar në Serbi, ka thënë se sa i përket Kosovës, pra Vučić nuk është i gatshëm ta njohë pavarësinë e Kosovës, por është i gatshëm të negocioj për çdo gjë e cila do të paraqitet në tavolinën e bisedimeve në Bruxelles. Po, dhe Idro, pikrisht tek çështja e negociatave dhe paraqitja e propozimeve konkrete këtu në Kosovë, goxha buj dhe kanë gjallur shumë reagime, sidomos edhe deklarimi i ambasadorit amerikan në Beograd Christopher Hill sa i përket çështjes që pala kosovare nuk është se ishte përgatitur për diskutuar për çështje specifike, derisa kryeministri i vendit ditën e djeshme në konferencë për medie bëri me dije që ka qenë ai pikrisht i cili ka bërë propozime për çështje të caktuara. Dua të di reagime cilat janë në Serbi sa i përket këti deklarime dhe të ambasadorit amerikan në Beograd, sepse këtu në Kosovë komentohet shumë sikur se ambasadori amerikan atje po merë anën e Serbisë. Jo, nuk besoj se është ana e Serbisë, është pra paraqitje dy ideve, dihet që kryeministri Kurti ka paraqitur një formë të mundësisë marrëveshjes, ndërkaq që Serbia nga anën tjetër ka paraqitur një marrëveshje, gjëja që është befasuese këtu është që Serbia ka paraqitur në fakt një marrëveshje sepse pritej që sipas traditës së politikës serbe mos pranojë as reciprociteti, por që ka pasur një nxitim nga Petković, i cili drejton zyrën për Kosovën, që të paraqitet e publikisht ajo çfarë ka ofruar Serbia, që nuk është e zakonshme, pra ajo që ka thënë ambasadori amerikan Christopher Hill në Beograd, është që respekton faktin që Serbia ka ardhur me një ide për marrëveshje, jo se merr anën e Serbisë në këtë marrëveshje, dhe vetë Vučić ka thënë që e kupton që nuk do të ketë ndryshim në politikën e Washingtonit sa i përket pavarësisë së Kosovës, por respekton faktin që dikush ka dëgjuar të paktën atë që Serbia ka për të thënë në këtë çështje, por që natyrisht Hill ka thënë që dialogu mes Kosovën nuk do të ndikojë vetëm në marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë dhe Bashkimit Evropian, por edhe në marrëdhëniet e Serbisë me Shtetet e Bashkuara, pra që i bie që sa më mirë të jenë rezultatet në dialog, aq më shumë Serbia do të jetë më afër Washingtonit në marrëdhëniet në mes të dy vendeve. Natyrisht që në varësisht të asaj se si do të jetë rezultati dhe si do të jenë reagimet pas 1 shtatorit, do të shohim nëse SBA-t vërtet kanë ndonjë empati ndaj Serbisë apo jo, por në këto momente është shumë të thuhet që Serbia, që Shtetet e Bashkuara të Amerikës në fakt kanë dalë në anën e Serbisë, por vetëm një inkurajim i qëndrimeve të Serbisë dhe pjesëmarrjes në dialog. E qartë, Idro, të faleminderit shumë për gjitha këto informacione dhe detaje që na solle prej gjitha reagimeve që janë në Serbi, në veçantë edhe për takimin i cili aktualisht është duke u zhvilluar ndërmjet emisarëve nga Evropa dhe Amerika me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Të faleminderit, Idro. Do të mbesim edhe më shumë tek çështja, edhe